Me rastin e festave të fundvitit, përdorimi i mjeteve pirotehnike sa vjen e rritet. Bashkë me zbukurimet e qytetit, ato janë të pashmangshme, ndonse mund të jenë të rrezikshme. Petarda dhe fishekzjarre tani e disa ditë janë në shitje edhe pse nuk po dëgjohen shumë si rëndom dhe këtë e konfirmojnë edhe shitësit në për qytet. Janus Kastrati thekson se nga viti në vit interesimi po bie dhe për këtë mund të ketë ndikuar edhe gjendja ekonomike në vend. Pak si vjetë shumë slipin kërkush se s'po kanë pare njerëzit edhe s'po ka shitje të në. Që ajo është problemi, njerëzit kanë ra shumë për toke, edhe s'po kanë pare, po duhet më mënu që shtu paqare, apet me punu paqare, se kam e marrë një dinar. Kastrati thekson se çmimet janë të arsyeshme si viteve të kaluara, por mbase gjeneratat e reja nuk kanë interesim dhe festat kanë ndryshuar. Po kanë prunë, furnizim kanë prunë, a më shqitje s'ka, si më s'kenë shqitje t'i vadehoar. I këmi marrë në ketë pa pare dhe me thonë, shka shqitën, shqitën, shka më shqitën, duhet me eftuja petë. S'kemi kumi qu, mirujt mot, s'kemi pare, edhe pa qare për duhet qështë. Në anën tjetër, sa i përket kujdesit, Ministria e Punove të Brendshme këshillon qytetarë që fishek zjarë dhe mjetet e tjera pirotehnike të përdorem vetëm nga të rriturit dhe këto mjete të shiten vetëm personave të rritur. MPB u bën thirrje të gjithë qytetarëve që të kenë kujdes gjatë festimit me mjete pirotehnike dhe mjete të tjera të rrezikshme për shëndetin e tyre. Ministria e Punove të Brendshme gjithashtu njofton se shitja e fishekzareve dhe mjeteve të tjera është lejuar nga datat 19 dhjetor deri më 31 dhjetor, ndërsa përdorimi tyre lejohet prej datës 26 dhjetor deri më 2 janar. Me qëllim të ruajtjes së qetësisë publike dhe mbrojtjes së kalimtarëve të rastit, përdorimi i fishekzareve është ndaluar në rrugë publike, sheshe, vendbanime të dendura me ndërtesa dhe në të gjitha hapësirat e mbyllura në afërsitë të spitaleve, si dhe në mjetet e transportit të udhëtarëve.